Inna alhamdulillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme dhe më e sigurt është fjala e Allahut që quhet Kur'an. Udhëzimi më i mirë, udhëzimi më i duhur është udhëzimi që skicoi në jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam, që quhet Suneti. Padyshim se gjëja më e keqe dhe puna më e keqe është të sajohet në fe dhe të shpiket në adhurime, e kjo gjë quhet bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon njeriu në humnerën e xhehenemit. Zotit i lutem për vete, Zotit i lutem për ju, dhe Zotit i lutem për këtë dashje ne kemi në zemër dhe në shpirt, që Allahu t'ia bëj haram zjarrin e xhehenemit. Amin. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, sado që njeriu të meditojë në mirësitë dhe begatitë e kësaj feje, njeriu nuk mundet t'i kufizoj, sepse në çdo moment që njeriu lexon diçka nga Kurani, në çdo moment që njeriu lexon diçka nga jeta e pejgamberit alayhis salam ose nga jeta e shokëve të pejgamberit alayhis salam, mahnitet, habitet dhe gjen diçka që mund të nevojitet atij nga momentin në moment, nga çastin në çast. Dhe për gjërave të bukura që ka në madhështinë e vet Islami është gjithë përfshirja, që do të thotë, duke filluar me pikën më të lartë të rëndësishme të jetës, që është Allahu, e duke mbaruar me gjën më të fundit që i nevojitet njeriu në jetë, që është papastërtia në rrugë dhe kujdesi për rrugën, të gjitha këto janë përfshira në fenë e Zotit. Ma farrat ma fil kitabi min shej, nuk kemi lënë gjë që i nevojitet besimtarit ose besimtares pa e përmend, pa orientu dhe pa këshillu. Kështu që në çështjet e fesë dhe besimit çdo gjë është e zauruar, po edhe në çështjet e jetës dhe mënyrës së jetesës çdo gjë është e përkryer dhe e përsosur, normalisht duke dhënë orientime të përgjithshme. Pastaj vin shtjellimet nëpërmjet fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo temë për cilën do të flas sot është një temë që Zoti na ka mësuar nëpërmjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se korrektësia në këtë temë është treguesi i mirë i besimit njeriu. Dhe se kjo temë për cilën do të flitet sot është një temë që nëse njeriu i përmbahet rregullisht është një fush e madhe shpërblimi dhe sevapi. Se ndonjëherë njeriu mendon se sevapi dhe shpërblimi është vetëm kur falet, apo vetëm kur lutet, apo vetëm kur agjeron, apo vetëm kur bën vepra të mira dhe bamirësi, sadaka kështu me radhë, apo kur përmend Zotin. Faktikisht në fenë tonë na është mësuar se nëse njeriu bën edhe punë të rëndomta, edhe punë të zakonshme, edhe gjëra normale në jetë, në momentin që qëllimi i tij është diçka e mirë, sevapi dhe shpërblimi i kthehet tek Zoti i Madh, edhe pse kjo është një vepër e rëndomt, edhe kjo është, nëse kjo është një vepër normale që e bën njeriu çdo ditë dhe çdo natë. Për këtë arsye kam pasën el adatu të kallëbu bin njati kurubat, adetet, punë të zakonshme, jeta normale me njetin e mirë, pra kur njëri ka një qëllim në bas tyre, kthehen në forma adhurimi për Zotin e gjithësis. E kjo tem për cilën do të flasim sot është e kësaj fushë, që njëri ju ka shumë mundësi të korri se vapë dhe shpërblime pa fund, dhe është afër njeriut, dhe është e mundshme për të prekur nga njeriu. Me po ndë njerë njeriu mendon se vapë është diku largë, ndërkoj që se vapë mund të ketë në shpinë e ti, në brënda shpisë ti, edhe afër shumë pranë vetës ti. Tema për të zilin do të flasëm sot është një temë që faktikisht Zoti e ka sankcionuar në Kur'an si një urdhëres. Pra nuk është se Zoti i Madh e ka lënë si temë të dytë apo si temë të tretë. Një urdhëres si të gjitha urdhëresat që Zoti ka sjellë në Kur'an. Wa anshiruhunna bil ma'ruf. Kaloni jetë sa më të mirë me bashkëshortet tuaja. Wa lahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'ruf wa lir rijali 'alayhinna daraja. Grat i kanë të drejtat njashtu njësoj si burrat, vetëm se burrat janë në një shkallë
më lartë për shkak të përgjegjësive më të rënda dhe detyrave më të rënda që kanë burrat në familje. Por në çështjet e tjera, ata tek Zoti janë njësoj, por edhe përgjegjësit me njëri tjetrin, edhe të drejtat reciproke mes mashkullit dhe femrës janë njësoj të gjitha, përveç përgjegjësive të mëdha që ka mashkulli apo burri për familjen, për fëmijët, që barra më e madhe dhe pesha më e madhe e shtëpisë bie mbi mashkullin, bie mbi burrin. Do të përmend disa ngjarje interesante nga jeta e pejgamberit alayhisalatu wassalam apo e sahabeve dhe pastaj do të ndalemi në disa këshilla të porosi. Nëna e besimtarëve tregon se një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet asaj duke thënë: Inni la a'lamu idha kunti radiyatan anni aw ghadba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Aishës radhiyallahu anha, thot o Aisha, unë e di e kuptoj kur ti je mërzitur me mua ose je e kënaqur me mua. Kultu wa kejfa dhalike ja Rasulullah, nëna e besimtarëve pyet, i tha pejgamberi i Zotit, si e kupton ti? Kale, idha kunti radiyatan anni kulti naam wa rabbe Muhammedin, u edha kunti anni ghadba kulti la wa rabbe Ibrahim. Pejgamberi sa semi përgjigja Aishës, kërë pyti, po si e kupton ti o pejgamberi i Zotit, kur jam unë mërzitur prej teja apo e kënaqur, tha, kur ti thua, po, pasha Zotin e Muhammedit, do të thotë se e kënaqur me mua. E kur ti thu, jo, pasha Zotin e Ibrahimit, do të thonë se ti je mërzitur prej meje. Tha nëna e besimtar Aisha radiallahu anha, pasha Zotin, o pejgamberi Zotit, sot e tutje nuk do të përmend vetëm se emrin tënd, po kjo që the është e vërtetë. Më thënë shumë interesant fakti që ajo se deklaron dhe se është e mërzitur prej ti. Se deklaron dhe. Asë një loj sieldje, asë një loj veprimi që të regon dhe se është e mërzitur prej ti. A më shumë interesant dhe fakti se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e hetoi pa pas nevoj që ta pyesi je mërzitur apo jo. Tha o Aisha, unë e kuptoj kur ti je mërzitur prej meje dhe unë e kuptoj kur ti je e kënaqur prej meje. Islami e këshilloj mashkullin, e këshilloj burrin duke i thënë se gruaja është amaneti i Zotit në dorën tate. Ashtu si që i tha gruas, burri është gjeneti dhe gjehenemi jotë. Unë nuk e di të ketë, dhe më thënë, këshillim dhe porosi më të mirë për t'i dhonë gjithse cilit vendin e duhur sa kjo porosi. Thuhet për femrën, amanet i Zotit në dorën tate, jo amanet i babës, jo amanet i vllajt, jo amanet i familjes, amanet prej Zotit në dorën tate. Dhe thuhet për burrin, burri është xheneti dhe xhenemi jot. Megjithatë, nuk është mjaftuar me kaq, po porosit vin njëra mas tjetrës, siç thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam kur u pyet se kush është besimtari më i mirë. Qala ahasinum akhlaqa wa altafuhum bi ahlihi. Pra ai që është më i sjellshëm dhe më i edukuari dhe më i buti dhe i dhimbshuri në familjen e tij me familjen e tij. Ai që është më i sjellshëm dhe më i edukuar, kjo mund të jetë jashtë. Po kjo nuk mjafton që ti jesh jashtë i edukuar dhe i sjellshëm. Më i sjellshëm dhe më i edukuari dhe ai që është më i buti dhe më i dhimbshuri në familje dhe me familjen e tij. Për këtë arsye tregohet se një ditë Selman el Farisiu viziton Ebu Derdan radiallahu ta'ala anhuma. E të dy këto dy sahabe ishin vlezër me vlazërimin e Medinas. E ku shkon Selman el Farisiu në shpinë e Ebu Derdas, gjen në shpi grua në Ebu Derdas, po nuk e gjeti një gjendje normale si që mëtri një grua e mirë e cila nga moment në moment pret që burit i kthehet në shpi. I thau i filane, ç'është puna jote? Sa vllai jot
e ka lënë mazdore dunjan, e ka shpërfillur dunjan. Kaq deshi Selmanit kuptoi se ku qëndron me Seleja. Mirë, i tha, unë do të vi për drekë, thot. Dhe kur vjen kohën e drekës dhe vjen Ebu Derdaja, vllai i tij, shtron nusja e vllait drekën dhe i thot i zoti i shtëpisë Ebu Derdaja Selmanit, bëjur mirë se ke ardhur. I thot, po ti, i thot, unë jam agjërushëm. I thot, pasha Allahun, unë nuk haj, po nuk hangre ti. Thot, e po unë jam agjërushëm, thot, unë vallaj, thot, nuk prek ushqimin, po nuk e prek e ti. U të tërua Ebu Derdaja të hante ushqim bashkë me Selmanin. Tha, unë kam bënë në mentri për darë i kësonte, kështu që rregullon i venin se do të flenë sonte tek ju. Normalisht, me të ranë darka dhe me të mbaruar punë, qohet Ebu Derdaja për të falë namaznate. I thot Selmani, vallahi, i thot, pasha Zotin, s'ke për të falë. Thot, estaghfirullah, thot, prit. Tenton mas e dy orësh e ndalon, tenton mas e dy orësh e ndalon, dhe pastaj në fund natës i thot, qohu të faleni, dhe u falën. Mërzitet Ebu Derdaja, a dhe i tha në fund fare, o vllai, tha, inna li rabbika alejka haqqa, wa inna li nefsika alejka haqqa, wa inna li ehlika alejka haqqa, o vllai, tha, zoti ka hakun e vet, trupi ka hakun e vet, dhe gruja dhe familja ka hakun e vet. E ky që ja kthen përgjigjen dhe i thot, fol, fol, se unë do shkoj për saban në xhami, dhe do të ankohem tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkon tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregon ngjarjen, kush? Ebu Derdaja. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Selmanu, ka thënë të drejtën Selman el Farisiu. Gjithsecili duhet ketë hakun e vet. Gjithsecili duhet ketë hakun e vet. Pra nëse feja dhe besimi nuk duhet jetë shkaktar i ftohjes nga bashkëshortja, si mund tjetë shkaktar i ftohjes nga bashkëshortja shëqëria, apo muabetet e dynjas, apo ndetjet e kota, apo hargjimet e kohës jashtë shpis. Hatë lukmete të rfa'nha ila fijim raetike leke biha edrë, edhe nëse e vendos kafshatën në gojën e bashkëshortes tënde, ty Allahu për atë punë ka për shpërblyer, është sadaka dhe Zoti ka për shpërblyer. Domethënë e ka ngritur ai shumë nivelin e komunikimit, raportin mes burrit dhe gruas, saqë ky ushqen këtë dhe ajo ushqen këtë. Tregon një Irbad ibn Sardi radiallahu ta'ala, në të dëgjova një ditë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili tha, kur besimtari i jep ujë, bashkëshortes ti, i shkruhet tek Zoti sevapë dhe sadaka. Qysh nga ajo ditë, thot, që e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që e ka thënë këtë fjali, e deri më sot, gjithmonë ujin, unë ja kam dhënë gruas time. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam, aq shumë donte të ishte i mirë me bashkëshortet e tij, aq shumë ishte i ndjeshëm me bashkëshortet e tij, saqë e nuhaste momentin kur, siç tham, rastin nëna besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Aq shumë bëi për ta, aq shumë merrej në shtëpi me punët e shtëpisë, saqë kur e pyetën një herë nënën e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, i than, pejgamberi sa sem kur mbyllet në shtëpi, pra kur nuk e shohim, çfarë bën? Tha, fi mihnati ahlihi, merret me punët e familjes, me punët e shtëpisë. Ky ishte pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam. Dhe mësimet që na jep pejgamberi sa sem nëpërmjet sahabëve të tij dhe shokëve të tij këto janë. Për këtë arsye tregohet se Abdullah ibn Abbas, një nga sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur do të vinte në shtëpi, para se të vinte në shtëpi, ndalonte diku, lahej, pastrohej, parfumosej, krehej,
Dhe i thonë njerë nxënësit e ti, ku po shkon? Do të takosh dikë, jo, tha, do shkoj në shtëpi, tha. Do shkoj tek familja. Po i thonë ato për çlirje ka. Tha, ashtu si që dua unë që tjetë grua ime në formën më të mirë, dhe në paraqitjet më të mirë, sigurisht që edhe ajo do këtë prej meje. Që unë kur shkoj të jemi në formën më të mirë dhe në paraqitjen më të mirë. E rëndësishme është se si e sheh gjithë se cili palën tjetër. Nëse më të vërtet do të ecim në mësimin e Zotit ku thotë, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilayha. Tre gjëra thot Zoti për jetën bashkëtorë. Qetësia dhe streha. Jeta bashkëtorë do të jetë qetësi dhe streh. Dashuria dhe dhimbshuria dhe mëshira. Nëse këto gjëra janë në një familje, ajo familje do të lulëzojë dhe do të ketë hajër të madh në atë familje. E përndryshe mund të shkoj puna deri në atë fazë që në gjëmë dhe njëherë kur thonë që të bëjmë vetëm prej fëmijëve, po rrimë bashkë, se mos të ishim fëmijë, të të ishim darë me kohë. Ajo jetë bashkëshortore që e mbajmë fëmijë, ajo është, nuk është më qëtësi, nuk është më strehë, nuk është më knajsi, po është një detyrë prej detyrave që duhet në bërë edhe kaqë. Po faktikisht nuk është ky qëllimi. Jeta bashkëshortore funksionon mirë atëherë kur është dashuria që e mban gjallë, atëherë kur është dëmshuria dhe mëshira që fshin gabimet që bëjnë palët, dhe atëherë kur jeta bashkëshortore kthehet në një streh qetësie dhe jo në një streh zhurme dhe tmerri, pret burri momentin më të parë kur dal nga shtëpia që të qetësohet, ose për të gruja momentin më të parë që dali burri nga shtëpia që ajo që të cohet. Me gjitha të, ajo që porositet në përgjithsi është sabri dhe durimi. Sepse ndo njëherë punët nuk shkojnë ashtu si që ka menduar njëriu, ndo njëherë punët nuk shkojnë ashtu si që ka ndëruar njëriu, mirë po Zotit që farë thanë Kur'an. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Fejnë kërih të muhun në thasa në të kërëhu shejen, u e gjallu Allahu fihi khajren këthira. Ndo është ta mund ketë pak nëjësi, ndo është ta mund ketë dhe urejtje, po ndo është ta mund ketë edhe momente të vështira një jetën bashkëtore. Ndo është ta ju e urejni situatën në cilën po kalon jeta bashkëtore dhe familja. Po ndoshta mas këti momenti Zoti do të cili mirësi të më dha. Pra ndo njëherë, thonë djetarët, mund tjetë situata në familje një sprovë prej Zotit, që duhet kalu me sukses, dhe nuk duhet tjetë gjeja e parë që mendon njëri ju njëtën bashkëtore, divorci ndarja, bëj sabër. Dhe inë kërih të muhun, nëse ndodhë që ka pak nëjësin, nëse ndodhë që ka gjeja që nuk shkojnë, çfarë tha Zoti? Fa asa në të kërhu shejën, me të vërtet, ndoshta se përqeni situatën, u e gjallullahu, fe e gjallullahu fihi khejrën këthira, mirë po Zoti do s'jeli mirësi, nga njërë njërë dhe duhet duroj, duhet jetë e kohës. Nga njërë kur ulem në një qift për të pajtuar mes tyre, dhe i gjoj zëngat të tyre qesh me vetën time, edhe ju theme, disi është puna, Zoti në mundësof që t'jemi bashkë të 3-10 vitesh, edhe diskutojmë këtë temë që po diskutojmë sot. Ndo njëherë gjëra duan kohën e tyre, kanë nevojë për pjekurinë e tyre. Për këtë arsye thotë Zoti, duroni, se mund të jetë një moment që ka nevojë për pak durim dhe pastaj situatat do të rregullohen dhe pastaj situatat do të përmirësohen. Dhe për ta mbyllur hutbën e parë me një porosi interesante, se si pejgamberi sa ose përkufizon bashkëshortën e ndjeshme, pra nëse folën para pak për bashkëshortin e ndjeshëm, që edhe ujë një vetë nusës, bashkëshortës ti, kemi kraun tjetër, bashkëshortja e ndjeshme, fa të jamirë, sa vëllësen, gruaja më e mirë, është ajo grua, që nëse në njëherë, ndo njëherë, burri vjen në shpi, i mërzitur, i brengosur, dhe është normale,
që situata jashtëpis, hallet dhe brengat e bëjnë atë që të ngarkohet. Për këtë arsye, kur e pyetë njonin, thanë, kush është dallimi mes burrit dhe gruas? Tha, gruaja shef thellë, burri shef larg. Gruaja shef thellë, nësa burri shef larg. E pamja larg nga njëherë ngarkon njeriu. Ashtu si se pamja thellë nga njëherë e bën njeriu shumë mekanik në zgjidhjen e problematikave. Shikimi i thellë, nësa shikimi i largët të rëndon. E rëndësishme, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gruaja më e mirë është ajo grua që kur burri vjen në njëri ngarkuar me brenga, ka sikletet e veta të punës, të jetës e kështu me radhë. Dhe ajo thotë që ja merë dorën ati, ja merë dorën, pra ka për dore, ja merë dorën, dhe ja fërkon thotë butë, dhe që i thotë pasha Allahun, zdo ta heqë dorën për dorën statët, deri sa të busqeshës, deri sa t'i kthej burrit bashkëshortit humorit. Po llogaritë se kjo porosi, nuk është vetëm për femrën, për gruan që të cilën në këtë mënyrë, po është dhe porosi për burrin që të kapi situatën. Por indirekt e nga me e samë po këshilon burrat që kur gruja cilën në këtë mënyrë dhe më të futë gëzim, më në qaj, unë sot kam, nuk i duhet asaj se që ke boti jashpije, që halësh ke ti jashpije, nuk i intereson. Ajo do në dritën e syve që i ka mungu gjithë ditën. Ajo do të flasim e ty, ajo do të flasim e dikët, këshilohet, të bëjë muhabet. Nga rkesat e tua, problemet e tua lejnë mbas dere të gjitha. E nëse gruja të tonë herë mas herë në shtëpi që ty të gëzoj, të kthej humorin, ti mos shfaq këtu burrnin tate dhe paluhatshmërin tate dhe rri aty ku je. Ti, do më thonë, si e normal në që ose sillesh në këtë mënyrë, thotë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Po më njëherë edhe ti e kap situatën dhe kthehesh në humor. Do të thuash se po s'është vakt humori, se më kanë heqë prej pune. O zotni, po tani ndëjtja i mërzit në shtëpi nuk do të fusin punë. Kam falimentu, po ndëjtja i mërzit në shtëpi nuk do të t'japi sukses në, apo nuk do të kaloj problemin e falimentit. E kështu me radhë. Ti për gruan tënde je gjithçka. Edhe kjo gjithçka në një moment vjen ngrysur me vetulla të bashkuara dhe gruaja që gjithë ditën ka menuar për ty dhe menin e ka pas tek ti dhe kur po vjen dhe si po vjen. Pra, nuk është thjesht një porosi për delikatesën që duhet shfaqi femra në raport me burrin e saj, po edhe për ndjeshmërinë që duhet ketë burri në reflektimin e tij në momentin më të parë që gruaja e kujton që zgjohu se tani je në shtëpi or burr. Edhe ky duhet ta kapi situatën më njëherë dhe duhet kthehet në humorin e tij, pavarësisht se ndoshta është normale që të ketë hallë siklete, por se ti je i sigurt se kjo lloj sjellje e tij kundër problematikave që ai mund të ketë, kundër mërzitjeve që ai do të ketë, do të jetë një ndihmues shumë i mirë për të, për të kapë situatën dhe për të marrë veten. Pam kështu pra disa porosi nga ose disa ngjarje ose disa shkëputje nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga jeta e disa prej sahabëve për mënyrën se si e kanë jetuar këta njerëz familjen. Për mënyrën se si para 15 shekujsh vëllezër dhe motra konsiderohej bashkëshorti dhe për mënyrën se si para 15 shekujsh shihej dhe trajtohej bashkëshortja, edhe nëse për këtë kohë që ne jetojmë këto porosi duket normale, por se llogaritë se jemi duke folur për ngjarje dhe për porosi të ardhura në botë para 15 shekujsh, dhe kjo bën këtë fe madhështore, dhe kjo bën këtë fe mrekullueshme, dhe kjo bën këtë fe sfidante përballë çdo kohe, përballë çdo situate, përballë çdo rrethane dhe përballë çdo zhvillimi, modernizmi e kështu me radhë deri në ditën e Kiametit, sepse kjo fe ka një titull: Tenzilun min Hakimin Khabir, fe që ka ardhur prej Zotit, i cili është më i urtë i të urtëve, i cili është më i dituri i të diturve. Atëherë do ta mbyllim hutben sot
me disa porosi, cilat kanë bënë, insha Allah ta'ala, me jetën bashkëshortore dhe me lumturin në jetën bashkëshortore. Porosia e parë është njeti dhe qëllimi, që do të thotë, ti nuk do të harrosh në asnjë moment, atë që ne e përmendëm në fillimin e hutbes së parë. Njeti i mirë, qëllimi i mirë në jetën bashkëshortore, sjellet e zakonshme, sjellet e rëndomta, në jetën bashkëshortore i kthem në sevap, në shpërblim dhe në mirësi. Që në momentin që njeti jotë është që të fusësh gëzim të gëzemra e gruas tënde, në momentin që njeti jotë është të japësh një mjetis sa më të harmonizuar në familje, ti merë shpërblim. Në momenti që ti shpenzon për gruan, për familjen, merë shpërblim, njësoj si kur me dhonë sadaka jashtë. Njësoj si kur jep sadaka jashtë. Në momenti që shpenzon për familjen, për gruan, për fëmijë, ty Allah u tjep se vab dhe shpërblim, është formë për i formëve të sadakasë. Pra njeti jotë në tjetë, po qërë në vend porosinë e Zotë që tha silu në mirë me bashkëshortet tuaja. Njeti jotë në tjetë, po qërë në vend amanetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. E para, e dyta, mos bëj padrejtësi. Dhe kjo vlen për të dy. Pra njeti vlen si për, për burin dhe për grunë, edhe kërë duhet bëj njetin. Kur gatuan, kur i shërben bashkëshortit sa e tjere tjere, i kthehet në adorim. E dyta, mos bëj padrejtësi. Çfarë do thotë kjo? Nga njëherë, njëri ju përshka nga rkesave që ka, shkakton dhe padrejtësi të këpala tjetër. Po problemet e tua nuk justifikojnë që ti të hysh në hak askujt. Për këtë arsye kemi në Islam një kapitull që thotë të drejtat e bashkëshortes. Ashtu si kemi dhe kapitullin tjetër që thotë të drejtat e bashkëshortit. Pa nuk duhet asnjëra prej palëve të hynë hak palës tjetër. Sidomos kur flitet për burrin, për mashkullin, sepse natyra e tij dhe pozicioni i tij në familje jep më shumë prioritet dhe përparësi. Dhe kjo ndoshta e bën që mos shofi apo të hynë hak bashkëshortes tij. Sa pejgamberi sa në një lutje të tij, Allahumma inni uharriju ilayka haqq ad-da'ifayn. El mërët e uljetim, ta o Zot, ty ta lej, subhanallah, shumë e vështirë për Zotit, o Allah, o Zot, ty ta lej, që ta marrësh hakun e dy të dobëtëve, o Allah, o Zot, ty ta lë, ndorë, që ta marrësh hakun e dy të dobëtëve, gruas dhe jetimit. Pra në kujdes, mos bëj padrejtësi, ashtu si që të pala tjetër nuk bënë që të bëj padrejtësi burit, për shkak të shoqeve të këqija, për shkak të llafeve që dalin nga njerëzit. Porosia tjetër është pushtoj kohën e lirë familjes më shumë se çdo kujt tjetër. Pushtoj kohën e lirë familjes, nuk po them që ti të lejsh punën se do të rish në shtëpi, se kështu quhesh i çmendur. Kohën e lirë, më shumë kushtoja familjes, dhe shumë prej në shkohët e lira i hargjën, me njërës si dhe nuk kanë asnjë lojë detyrimi ndaj tyre, po thjesht mua bet kafje, mua bet shëshnije, në punë gjithë ditën bashkë, po edhe mas ditë pra bashkë. Së është normale. Nuk po themi që ti kushtosh kohën që ti je i ngarkuar me përgjegjësi dhe me detyrime, po kohën e lirë duhet të kushtosh. Porosia e katërt, kujdes nga shoqëria që hedh balt ose do të krijojë ftohje me bashkëshortin apo me bashkëshorten. Ka njerëz që janë gatuar ta tillë, mund të jenë dhe shumë të afërt, cilët momente të caktuara gjejnë situatën dhe shfrytëzojnë rastin për të krijuar çarje në familje. Ka njerëz që e kanë me shumë pasion. Për këtë arsye pejgamberi sa më ka thënë, i mallkuar tek Allahu, apo e mallkuar te Allahu, është ai njeri që bëhet sebeb për të ndarë një çift. Ka njerëz që e bën me shumë pasion. Larg kësaj shoqërie, në momentin më të parë që gjen dikë që don të të ftohë,
apo të krijoj çarje në raportet e tua bashkëshortore, ai njeri duhet të hiqet nga jeta jote. Sepse nuk ka hajër mbas atij njeriu. Ai thjesht është një shejtan që flet në gjuhën e njeriu. Prandaj do duhet të qenë shumë kujdesshëm. Porosia tjetër është që në raportet tona, në bashkëshortet tona, duhet të kuptojmë se nuk mjafton se ne mendojmë mirë për njëri tjetrin pa e deklaruar dhe pa e thënë atë. Që do të thotë, nuk mjafton dashuria për bashkëshortin apo dashuria për bashkëshortin tjetër në mendjen e njeriu. E pyetën një ditë pejgamberin alayhisalatu wassalam. Tha në pejgamberin e Zotit, kush është njeriu më i dashur tek ti? Tha Aisha. Sfati tur pejgamberin alayhisalam, si erdhi zorr. Njeriu më i dashur për mua tha është Aisha radhiyallahu anha. I tha po prej burrave, tha Abu Bekri, baba i saj radhiyallahu anhu. Pra nuk mjafton që dashuria të jetë diçka që njeriu e man veten e tij. Po duhet ta thotë dhe duhet ta deklarojë. Po kështu edhe gruaja duhet ta thotë dhe duhet ta deklarojë. Po faktikisht ky si problem dhe problematik ekziston më shumë tek meshkujt sesa tek femra. E kanë shumë vështirë ta deklarojnë dashurinë. E deklarojnë ndoshta një herë në muaj apo një herë në tre muaj. Ndërkohë që duhet ta deklarojnë sa më shumë dhe duhet ta thonë sa më shumë. Sepse nuk mjafton çfarë mendon ti, po ajo duhet thënë dhe duhet deklaruar, sidomos në raportet tona me bashkëshortet, të cilat i shohin gjëra të thellë dhe nuk i shohin larg siç i shohim ne meshkujt. Dhe porosia e fundit është për të dyja palët. Nëse gjen tek tjetri diçka që nuk e ka qejf, ose nuk i pëlqen, mos e bëj kur. Se nga një herë çan nop, e di që pala tjetër, pra bashortja, nuk e ka qejf këtë gjë, gjithmonë e bën atë gjë. Ose e kundërta, e di që burri nuk e don pikërisht këtë gjë, ka fiksim. Problem që mund ta ketë ai, një fiksim që mund të ketë, gjithmonë aty ja çon sprovën. Kjo nuk është normale. Dhe nuk mjafton se të dua apo më do, në qoftë se ti bën diçka që ai e ka fiksim, ose ajo e ka fiksim. Largohu prej asaj gjëje që ai nuk e don, ai e urren, ose ajo e urren. Sepse kjo do të jetë një arsye më shumë që dashuria të jetë edhe më e madhe, lidhja të jetë edhe më e fortë, edhe jeta bashkëshortore të jetë ashtu siç porosit feja dhe besimi, një mini xhenet në jetën e kësaj bote. Lutë Allahun në madh Zotin e gjithësisë që të fusi lumturi, harmoni, qetësi, prehje, dashuri në çdo familje. Dhe Allahu xhelel xhelalu furnizoft çdo familje me këto mirësi që Zoti ka përmendur si mrekullitë e Zotit në jetën bashkëshortore. Lutë Allahun në madh Zotin e gjithësisë që na bëj durueshëm për të qenë bashkëshorë të denjë dhe burra më të vërtet mirë, ashtu si që lutë Zotin e madh që gratë Allahu t'ju japë durim dhe sabër për të qenë bashkëshortet e denja dhe për të qenë gratë më të mira që të afitojnë xhenetin e Zotit. Dhe një nga arsyet që të afitojnë xhenetin e Zotit është kujdesi dhe respekti ndaj burrave të tyre. Allahu xhelel xhelaluhu lutën që për çdo familje Zotit sjelli lumturi dhe gëzim. Allahu xhelel xhelaluhu lutën që atyre familjarëve që Zoti akoma nuk i ka dhënë fëmijë dhe pasardhës, Allahu t'i japë fëmijë dhe pasardhës. Allahu t'i lutën që ata që janë beqar e akoma nuk janë martu, Zoti i martoft çunat me gratë mira, me vajzat mira, me bashkëshortet mira, e vajzat me bashkëshort me djemt mirë, Zoti i bekoft edhe i lumturoft si në këtë botë edhe në botën tjetër.